Thank mm -hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ala. Shiko se dashur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Po ashi amir sit begatit, mshira Allah te zotjel qofsh mbi ju. Takojmë në emisionin ton të rregullt ku po flasim për virtytet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pasi që kemi përfunduar disa takime në të cilat kemi folur për adhurimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qoftë ato adhurimet e zemrës apo adhurimet e gjuhës apo adhurimet e gjymtyrëve. Po dyshim që gjitha këto adhurime duhet që të lënë një, në të thotë një, një, një gjurmë në jetën e njeriu sepse ai i cili ka raportet e mira me Allahun Azza wa duke adhuruar atë ashtu siç duhet, gjithsesi duhet që të reflektoj ai raport edhe tek të tjerët, të cilët i ka për rreth dhe të në mirësjelën e ti karshit të tjerëve, që të plëcuot i adhurimi i Allah të Zogjel nga gjitha anët ashtu si shkërkuhet nga, nga një besimtarë. E një me lejnë Allah të Zogjel, do të mundohem që tash të praktikisht se si kishte ndikuar, apo mirë të thëmë, se si ishte shëmbulltyr Muhammedi sallallahu aleyhi sallem, që të najmësoj edhe neve mirësjelën me të tjerët. Uh, të dashu shikus, duhet që të adim se e besimtari i mirë me Allahu në zëvëgjel, në adhurimet ndajti, gjithës e si duhet që tjetë i mirë edhe në sjelje me të tjera. Ai i cili është i mirë me Allahu në zëvëgjel, por nuk është i mirë në uh, sjelje me të tjera. Nuk e ka kodin e mirë sjeles, ashtu si shduhet, pa dyshim që kjo ka defekt dikon. Por shkak se uh, raporti vertikal, do të thotë rubi me Allahu në zëvëgjel, me zotën e ti, nëse është në rregull gjithsesi duhet që të reflektoj edhe në uh, atë horizontal që të ket njëri raporte të mira edhe me njëri tjetrin, edhe me njerëzit që i ka për rreth. Por shkak se, nuk ka mundësi që të rregullohet raporti vertikal mes robit dhe Zotit, e të jetë i prishur mes robit dhe robit. Por shkak se, Allahu Azza është ai që kërkon nga ne adhurim, ai është që na ka urdhëruar me namaz, na ka urdhëruar me zakat, na ka urdhëruar me xherem, na ka urdhëruar me fjalë të mira dhe kështu me radhë. Ai i njëjti na ka urdhëruar që të sillemi mirë me të tjerët. Ai i njëjti na ka urdhëruar që të mos kemi mendje madhësi. Ai i njëjti Allahu azza wajalla na ka urdhëruar që, si që të jemi të butë dhe të mëshirshëm dhe të afërt me të tjerët. Allahu azza wajalla na ka dërguar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si shembull që të tregoj se për sotshmëria raporteve tua me Allahun azza wajalla duhet të të reflektoj edhe në përso shmëri në raporte vëtua me të tjërët. Sepse nëse ngecim në këtë fush, dhe thot në raportet mes njëri tjetërit, nuk i kemi ashtu si gjduhet, atër pa dyshim që do të kontestuat edhe saksia e raporteve tona të mira mes njëve dhe Allah të zuzhel, sepse besimtari është ai i cili dhe thot vrapën, munduhet që ti përmirësoj raportet e ti fillimisht me Allahun e zuzhel, pas taj ti përmirësoj raportet e tje edhe me të tjerët. Ti përmirësoj raportet e tje edhe me të tjerët. Qoft familjar, qoft të afer, qoft edhe të, të largë, qoft besimtar, apo edhe ju, ju besimtar. Besimtar duhet që të gjitha raportet të munduhet ti përsus, të munduhet ti uh, perfekcionej, ashtu se që uh, ka urdhruar Allahu Azuzhel, dhe mu për këtë shkak, pas adhurimeve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam duhet që të flasemi gjithsesi për ë uh, mirësielin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me të tjerë, që të kuptohet se një njeri i cile është sa më i mirë në raportet të tij me Allah në Zotëjel duhet të jetë sa më i mirë në raportet të tij me të tjerë. Në momentin që nuk është i tillë, atëherë ky ka defekt dikon, ky ka ngjecje dikon, ky po çalon dikon dhe duhet që të miremi me zbulimin e tmetës dhe çalimit dhe shkakut pse nuk kemi raporte të mira me të tjerët, Kur ne duhet që jemi atat të jemi ata të cilët i kemi raportet më së miri me të tjerët, kemi kodin e dhe të datukatës në kulminacion po shkak se ne po synojmë që të kemi raportet e mira me Allahun azu xel. E Allahu azu xel është i mirë dhe është i dashur. E si ne të mos jemi të mirë, e si ne të mos jemi të dashur me të me të tjerë. Për këtë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ishte shëmbulltyra ju më e përsosur në uh, këtë relacion të cilën do të flas. Do të thotë në relacionin e raporteve me të tjerët, mirësjellja me të tjerët, ë uh, afërsia me të tjerët dhe kështu me radhë, kështu me radhë. Padyshim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pikë e kodit të mirësjelljes me të tjerët. E kështë mu atë që e kështë piknisje të adhurimit ndaj ndaj Allahut azhajal. Çka është ajo? Ajo është se ne jemi kriju, që ta adhurojmë Allah në zëzhel, ta njësojmë ata uh, për hirtë të ti të veprojmë gjithë dhe sen që, që uh, e, e krymë prej momentit kër jemi në moshtë madhore dhe në momentin kër dalim nga e ta kësaj bote, dhe simtuarë nuk sënë asë gjithë tjetër, vetëm se këna si në Allah të zëzhel. Mu këte du që ta sënëm edhe me mirësi e lijën dhe i tjerëve, me ndihme dhe i tjerëve, me afërsin dhe i të tjerëve, shkak se mu ai që ka kërku prej neve namaz, është aj që ka kërku prej neve edhe të sillem e mirë, të flasim mirë, të jemi të butë dhe të afërt me të tjerët. Për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ë uh, mirë me të tjerët, ju që kishte përfitime dhe dëshironte që tjet të jetë i dashur tek ta dhe të marr falënderime dhe lavdrime nga ta, por sillë mirë me të tjerët për shkak se Allahu kishte kërkuar, Allahu azhajal kishte urdhëruar që të sillemi mirë me të tjerët. E shëmbulltyra jonë e praktikimit të asaj që dën Allahu Azza wa Jell në mënyrën më të përsosur është Muhamedi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pastaj edhe Muhamedi Sallallahu Alaihi Wasallam ishte në kulmin e, e përsosmërisë moraleve dhe sjelljeve dhe, dhe, dhe virtyteve të tij, siç thot Allahu Azza wa Jell, "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim", dhe vërtetë ti Muhamedit jeni një piedestal shumë të lartë të, të moralit. Pasi që Allahu Azogjeri kështë të thëmë pejgamberit sallallahu alaihi sallam se jenë një pjedestale shumë të lartë të moralit, atërë Muhammedi sallallahu alaihi sallam s'jelljet e ti, me të tjirët indërtën të mbi këtë moral me të cilin Allahu Azogjel e kështë e kishte e begatu. Mu për këtë shkak, morali dhe s'jellja e mirë me të tjirët është vlerësu në fe, është vlerësu në Kur'an dhe në sunet, sa so që njeri me moralin e ti të mirë, atë që nuk mund të arri ai që agjeron gjithë dhe ditë dhe që falë namaznate gjithë dhe natë. Po shkak se morali i mirë është vetë reflektimi i fetarisë, është vetë reflektimi i devoshmëri sate, është vetë reflektimi i ndëgjushmëri sate ndaj Allahut dhe pasimit të ndaj pejgamberit sallallahu alaihu sallam. Mu për këtë shkak pasqyra më e mirë e Kur'anit dhe e Sunnetit është ai person i cili ka i cili ka moralin më të përsosur, i cili ka moralin më të ngritur, i cili ka e, kodin e mirësjelljes në nivelin që që do të përmendim pak më pak më bojnë. Për këtë shkak, do, do të shoh sikur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në këtë pjedestal të lartë të moralit dhe mu për këtë shkak sillej me të tjerat ashtu siç Allahu azhajal urdhëronte dhe siç Allahu azhajal dëshironte, e nuk sillejmë të tjerët siç silleshin ata me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe vetëm dhe vetëm që të tregoj se rubi i cili është i mirë me Allahun azza wa jall gjithsesi duhet që të jetë i mirë edhe me të tjerët, por ndryshe ë kontestohet mirësia e tij dhe kontestohet adhurimi i tij dhe kontestohet në nënshtrueshmëria dhe ndëgjimi i tij ndaj Allahut azza wa nëse ne e shohim se është i përpikt në adhurim dhe nuk është i sjelëshëm, nuk është i moralëshëm, nuk është i kujdeshëm, nuk është burim i, i të mirave në shoqëri. Përshka këse njerëzit e vëlerësojnë shumë më shumë mirësjeljen dhe moralin dhe afërsin e dikuj, se që e vëlerësojnë adhurimin e ti që është adhurim i ngusht në relacion të, të dhe Allahu Azuzhelë dhe mu për këtë shkak, nëse nuk rregullohet dhe nuk vendoset ashtu siç duhet dhe ku duhet dhe, dhe nuk përdoret morali i mirë si a, metod për thirrje të njerëzve në fenë Allahu te Zotëj, le dim se ne kemi dështuar në përhapjen dhe, dhe në thirrjen e njerëzve tek Allahu te Zotëj, sepse ata para se të shohin ti se çka veprojnë me namazin tonë, ata të shohin se çfarë veprojnë me me ata që i kipi rreth ata e shikojnë fjalën tonë dhe fjalorin tonë. Ata e shikojnë sjelljen tonë, ata e shikojnë afërsinë tonë, ata e shikojnë gjitha këtu të cilat kanë bëj me me mirë sjelljen, pastaj e vlerësojnë se është njeri i mirë apo nuk është i tillë. E ne të mos bëhemi nga ata të cilët e shëmtojmë atë imazhin e bukur të Islamit për shkak të sjelljeve dhe moralit tonë të, të pa të pahishëm, i cili është ndeshja vetëm me me parimet e fesë Po shkak se pegamberi alëhi sallatu sallam kështë dhe thënë, ethkal ma ju dhafi mizan rabdi jo me l'kijama, ta ku Allahi u hësnu l'kulluk. Gjeja më e rëndë që vendusët në përshurën e rubit, në ditë në gjukimit është devot shmëria, ta ku dhe morali i mirë, dhe morali i mirë, stilja i mirë, kodi i mirë stilës. Por këtë shkak, ne duhet që të mos e anashkallojmë fare, për shkak se kjo është nga fushat në të cilat ne kemi të thotë duhet që ta dëshmojmë fetarin ton, duhet që ta dëshmojmë ë uh, ton ndaj Allahu dhe ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e që pastaj të jemi në pasqyr e Islamit që të tjerët kur dëshirojnë ta marrin shëmbulltyrën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shëmbulltyrën e moralit që përmendet në Kur'an, e marrin atë përmes shikimit që e drejtojnë ka hënë sepse ne jemi realisht ose po më them duhet që të jemi, duhet të jemi realisht Uh, pasqyrë dhe reflektim i ja asaj që është në Kur'an dhe i ja asaj që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar dhe ti me reflektim i ja asaj që ne thrasim se duhet të adhurojmë Allahun azza wajel. Sa so, shembull i keq mund të të jetë një person i cili është shumë i përpek në namaz, por është ju i sjellshëm, është i pamoralshëm në fjalorin e tij, është ofendues, është përjashtues, është mendje ma dhe kështu më rrallë. I tili, ka mu, uh, ka mu përdur vazhdimisht si shëmbëltyr larguese prej islam, e jo si shëmbëltyr që i afran të tjeret në, në islam përshka këtë kodit të mirësijilës që i mund nga E pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, sa so më shumë që njeri ju, pejgamberi aleyhi wa sallam, ne i kam suneve që sa so më shumë, njeri ju të fokusot në raportet ti me Allah në Azuzhel, ato gjithë se si duhet që të reflektojnë në raportet e ti me të tjerët, që pastaj të plëtsot aj mozaiku, ku robi është i mirë me Allah në Azuzhel në lidhjën e ti vertikale, pastaj është i mirë edhe me të tjerët të cilët janë për rëthi në lidhjën e ti horizontale, por shkak se Allah në Azuzhel, si shka kërku nga ne adhurim, ka kërku edhe nga ne që dësile me mirë me, më të tjerët. Pa dushim që pejgamberi sallallahu alaihi wa ishte zbatu e si më i mirë i urdrave të Allah të zogjel që kanë bëjë dhe me këtë, me këtë fush të kodit të mirësiljes dhe bëmirësis dhe uh, drejtsis dhe, dhe, dhe moralit dhe të tjerave që, që vetëm se disa apretori i kemi, i kemi përmandë. Pejgamberi sallallahu alaihi wa dhe udhëzimi i ti në mirësiljen ndaj të tjerve në kodin e moralit dhe kështu moral. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ë uh, ishte ai që i ndëgjonte fjalët e Allahut azza wa jall dhe pastaj munduai që ti zbërthej dhe ti praktikoj në jetën, në jetën e tij. Allahu azza pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i tha: "Wa ahsinu, inna Allaha yuhibbu muhsinin Dhe o oh, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, bë mirë dhe pra mirë silu me kodin e mirë sjeljes, sepse Allahu Azogel i dënë të tjilët. Urdhërisht e i përgjithshëm dhe pegamberit sot Allah Jusërim që të sjilët mirë. Nuk specifikan kategori njerëzësh, që do të të sjilu mirë vetëm ata që të kanë pasu, apo sjilu mirë vetëm me, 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 meshkojt, apo sjilu vetëm mirë me familjen të ndë, apo sjilu vetëm mirë me gratët, ju, ju. Ajeti ishte i përgjithshëm që urdhëran me mirësjellje. Urdhëran me mirësjellje. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kodin e mirësjelljes e zbatonte kudo që të kish mundësi, Saqë so kët e zbatonte edhe karshi ato rëtësit nuk ishin të ngarkuar me ndjekje dhe me pasin për sallallahu mërë, së Allahu a.s. si kurse me shtazut dhe shpesut të sëllët jetoni në, në ambjente e ti për sallallahu mërë, së a.s. edhe me ta si lejmir, për shkak se Allahu Azza e kishte urdhëruar me mirësielli. E kjo është shumë e rëndësishme të kuptohet se ne uh, lëvizje tona në jetën tonë nuk i bëjmë duke u uh, duke i matur ato dhe duke u ndikuar nga faktorët e jashtëm. Ka vepruar mirë, ne ja kthejmë me të mirë. Ka vepruar keq, ne ja kthejmë me të keqe. Dhe kështu me radhë ne standardet i marrim nga vet fjala e Allahut dhe nga vet fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe praktika e tij. Për këtë shkak, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte urdhëruar me mirësielli dhe që të jetë bamirës ndaj çdo gjëje. Për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithe të vërteta për të na një hadith që është shumë i shquar, ë kishte treguar inna Allah katab al ihsan ala kulli shay. Allahu azza wa jalla ka obligu mirësielli Kur të shitni, kur të bleni, kur të veprani atë, kur të veprani këtë deri sa so, ka urdhëruar Allahu azh zhëmi me sjellë edhe kur bleni një shtoa saktuar që dëshironi me therr për hir të Allahut azh zhëmi me kurban edhe ndaj soi që të keni parasysh mirësjelljen. Edhe këtu ka urdhëruar që të kihet parasysh mirësjellja, do tha për të është sjellja më e mirë. Ka shisoj është që do thotë sa so më shpejt ta ta therrësh dhe kështu me radhë. Ço do thotë Gjdo kënd duhet besimtari të ketë të ketë me veti kodin e mirësiljes dhe të ketë me veti atë që Allahu Azogjer ka kërku nga butësia, afërsia, mshira dhe, dhe kështu në rovë. Por këtë Allahu Azogjer kështë, e kështë urdru pejgamberin gamërin së Allah Azogjer al me një ajet tjetër ku i thawa a kësitu i në Allahu Hibbul më dhe mbaj drejtësi sepse Allahu Azogjer i dënë ata që mbajnë drejtësi. Pegamberi sallallahu alaihi wasallam ishte urdhru me drejtësi, si që përmenda pak më herët, jo karshi një grupi saktun, po karshi gjithë atore që i kohë në rath. Për këtë shkak, drejtësia pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, sellem, përfshi është dëgjë, dhe mu për këtë shkak, për shkak të drejtësis që e shihnin të pegamberit sallallahu alaihi wasallam, sellem, me qëtë po dhe armisht e ti, e pranuan se të pegamberit sallallahu aleyhi ve nuk i bët pa drejtësia skujt. Nuk i bët pa drejtësi, askujt për shkak se, ai ruajtjen e drejtësisë dhe dhënien e hakut ndaj çdo kujt që e meriton, nuk e bën të se dëshiron të ty hyjë në çef dikujt, apo nuk e dëshir nuk e bën të që të fitoj simpatinë e dikujt, por e bën të atë që ta realizoj dhe zbatoj një urdhër të Allahu të zëgjel dhe gjithashtu të jetë aj, a.s. shëmbëltyra më e përsusur se si duhet që të adhuruat Allah Azuzhel edhe në mbajtjen e drejtsis, si duhet të adhuruat Allah Azuzhel edhe në bëmirësi, si duhet që të adhuruat Allah Azuzhel edhe në kodin e mirësi e me të tjerët. Dhe këtë me lena Allah Azuzhel do të mundum që të shohim në disa, në disa takime dhe të kuptuim se pegamberi sallallahu sallam sielin e ti që e kështë shëmbullo, shëmbullore, karshi bashkëshurteve, karshi familjarëve, karshi të afërmëve, karshi shokëve, karshi armizve ti, e kështë dhe me motiv se Allahu dëshirën të sile mirën me, Allahu dëshirën që të sile mune mirë me, me të tjerët. Dhe gjithashtu, ashtu, nuk e gjejm tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mendje madhsi në vrasësi, në ngritje në zëri dhe të tjerat, sepse Allahu kishte ndaluar që të sillemi me, me të tjerat me me këtu Uh, cilësi të olta dhe me këtë formë të neverëshme. Për këtë shkak, edhe të mira që i praktikën të pegamberi sallallahu sallam dhe që në mësën të ti praktikojmë, po edhe të këqia që nuk gjindesh në jetën e ti dhe ndalën të që ti praktikojmë, gjitha atu pegamberi sallallahu alaihu sallam i kishte për shkak se Allahu Azuzhel dëshiran që ne t'jemi të tilë. T'jemi nga ata të slët, munduhemi ta shfaqim atë pomjen originale të një besimtari që Allahu Azuzhel e dënë, për edhe e dënë Allahu Azuzhel, që e ndëgjën urdrin Allah të Zuzhel, që e ndjek shëmbull tyrin e Muhammedit sallallahu aleyhi sallam, dhe që është larë nga gjithë dhe virtut dhe nga gjithë dhe cilësi e ullët që ka mundësi, ka mundësi të shëmtej për mesaj moralin dhe sieljen e ti, e pastaj ti fakturohet gjithë aja islamit dhe t'i faturo gjithë ajo uh, fesë Allah të zëzhel dhe të bëtë pengis që njerëzit pas taj të realis se çka është theja, çka është morali, çka është adhurimi dhe çka çka janë ato të cilat uh, besimtari kur i kryen e fitën kënashësin Allah të zëzhel pas taj e fitën dhe kënashësin edhe fitën kënashësin e të tjerëve. Uh, të do shikus, uh, po shkëputëm për pak qasër dhe rikëthejmë që të vazhdojmë me këtë temë shumë të rëndësishme. Që kusë të dashur, u rikëthim që të vazhdojmë me këtë tim dhe të përmendim se pegamberi sallallahu aleyhu sallem ishte shëmbulltyra jun edhe në mirësielje me të tjirët duke u munduar që vazhdimisht të reflektoj me moralin e Kur'anit dhe me atë që Allahu Azuzhel ja kështë të zvritur nga, nga shpalja. Tam se pegamberi sallallahu aleyhu sallem në gjithë dhe primtarin e ti dhe sielit e me të tjirëve e synon të atë që e synon të përmes adhurimeve, përmes namazit, përmes zekatit, përmes agjerimit dhe të tjerave. Që du të dhe besimtari të asynoj atë? Besimtari me mirësilin e ti, me butësin e ti, me uh, moralin e ti, e synon kënërsin Allah të zëvgjel, si kurse që e synon me namazin e ti, zekatin e ti, agjerimin e ti, mu të njëtën, mu të njëtën një gjë. Një Sepse besimtari në të gjitha këtu është duke adhuruar Allahun Azzawajal do të thotë ne jemi në adhurim ndaj Allahut të Zotit uh, me sjelljet tona, me fjalorin ton të butë, me mëshirën dhe afërsinë që e kemi ndaj të tjerëve, sikurse që jemi në adhurim ndaj Allahut të Zotit me xherimin dhe me namazin ton, sepse Allahu Azza Jael ka dëshiruar nga ne që e tër jeta të jetë për hir të Tij. Dhe këtë ka thonë Allahu Azza Jael: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Thuajti Muhammed, namazi im, jeta dhe vdekja ime, që do të tëtë mes jetës dhe deri në vdekje, gjithë kjo që është, e kjo është jeta e njeri ju të bu, që tjetë lillahi rabbil alemin, vetëm për Allah në zhugjel, zotin e botve, që do të tëtë ne, në gjithë dhe gjë duhet të kemi vazhdimisht në konsiderat që është jene njetit, se jemi në adhurim, dhe besimtari nuk ka njetin e ti ditë, të adhurimit dhe ditë në të cilat nuk është në adhurim apo qaste dhe kohë të adhurimit dhe kohë dhe qaste në të cilat nuk ka adhurim. Besimtari gjithë jetën e tij e ka në adhurim. Edhe gjumin e tij e ka në adhurim, edhe kërkimin e rrezikut, punën që e vepron e ka adhurim. Edhe lozjen e tij dhe uh, e tij të cilat janë të lejuara, gjitha ato i ka adhurim, nëse e ka kuptuar qëllimin e jetës së tij, nëse e ka kuptuar se kështu na mëson Theja e Allah të zëvgjel dhe kështu në ka porositë Muhammedi sallallahu alaihu sallam, sa so që ka hadithet shumëta, u e fi lukmetin i edau harrajullu fi i fi fimra e tihe sadaka. Edhe një ka fshat kur e merë në të thot buri, e ngrit të goja e grua së ti, edhe këtu ka mundë si që të fitoj sadaka. Për këtë shkak, një duhet që ta, ta regulloj më njëtën ton, qëllimin ton, dhe në gjdo gjëshë e veprojmë njëtën ton, ta synojmë ta synojmë shpërblimin dhe kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ë uh, ishte i kujdesshëm që ta zbatojë dhe ta praktikojë atë që Allahu Azza wa Jall kishte zbritur nga shpallja, siç e përmendëm, dhe mundohej që të jetë pasqyra më e qartë dhe më e pastër dhe më e bukur e një e një besimtari që të jetë shëmbulltyr për të tjerët dhe jet nga të jetë nga ata të zotë parimisht e fitojnë këna sinë Allahut, subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Allahu e zhujel i kishtë e sur pejgamberit sallallahu alaihi sallam disa kritere që ajë përmes të në të trajtoj të tjërët. I kishtë e thënë Allahu e zhujel, kras a jetëve që i përmendëm për bëmirësi për dhe për drejtësi, i kishtë e thënë, wa kulu lin nasi husna dhe thëni njerëzve, flisni njerëzve me fjallë të mira flisni njerëzve me fjallë të mira. Në një hajt tjetër, thotë Allah Zushel, o idha kultum fa dilu, dhe kur të flitni, flitini vetëm dhe vetëm të drejten. Pegamberi, sër Allah Lusem, ishte urdru që pa marë për asysh se me kë ka për të komuniku, me kë ka për të folur, ishte urdrua që të flasë mirë dhe të flasë vetëm të drejtëm. Dhe të flasë vetëm të drejtëm vetëm të vërtetë. Pa dushim që nëse vetëm këtu ajete, ajeti u edhe kultu më faadilu, dhe kur të fletni, fleteni të drejtëm, të vërtetëm, edhe u akullu një nësi husna dhe flesin njëzve me fjallë të mira, me formë të mirë, me shprejhje të mira, nëse vetëm këtu i marim, pa pikë dyshimi dhëtë ketë ndryshim rënjësor në raportet tona me zveti. Po shkak se fjala e cila nuk është e mirë, po fjala që rëndon dhe lëndon, padyshim që është shkohu kryesor i zbehjes dhe largimit të njëri tjetër. Largimit dhe prishjes e raporteve mes njëri tjetrit. Po shkak se ë uh, do plaga që lë fjala shumë më e madhe se ajo që lë një armë caktuar për këtë shkak, njeri ju më shumë ka mundësi ta lëndoj t'a lëndoj me një fjallë, sa so që ka mundësi ta lëndoj me kum e di t'ka tjetër. Dhe mu për këtë shkak, Allahu Azuzil ka kërku nga ne që të flasim fjallë të mira, të mos e lëndoj ma s'kenë me fjallë tona. Të, të mundujme maksimalisht të gjemë shprejje dhe fjallë të cilat nuk lëndojnë, nuk plagosin, nuk dhe thot, nuk largojnë, por janë aferuese, dhe janë fjallë të mira dhe kështë të mëratë. Për këtë, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, në një hadith vërtet, kështë të reguar se ka mundësi njeri ju, të letë një fjallë e që sja vë dheshin asaj fjallë, shkën 70 vite në gjëhenem duke u dijegur, Allah në rujtë, përshka këtë asaj fjallë që e ka thonë. Edhe ne jemi përgjegjës të fjallë që i themi. Dhe ne jemi ata të zëtë njësë të nditë në, në gjykimi, do t'japim allogari para Allah të zëgjel për fjallë që i kemi thënë. Hadithi Muadhit radhiyallahu anhu shën Tirmidhiu ku tha O Muadh a dëshiron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha O Muadh a dëshiron që të tregoj se çka i mbledh gjitha veprat e mira nga namozi i dhe të tjera. Pa poja ja rasulullah kuptoi nga namozi vullnetar i xhirimit dhe veprat tjera vullnetare. Pa poja ja rasulullah tha ruaje gjuhën. Pejgamberi alaihi wasallam tha ruaje gjuhën. Amsik alayka hadha pengoje ndale kët gjuhën. Tha ja Rasulullah, edhe për atë që e themi me gjuhë, kemi u marr llogari pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha dvaj toft nona jote o muad. Do thot një formë të shprehjes që në të kuptohet se nuk ja ke çellu. Edhe ki fol diçka nuk është që nuk është e saktë, po po tha a ka diçka që njerëzit i hudh në xhehenem me koka më shumë se sa so ato të slat i korr njeriu me gjuhën e ti. Për këtë shkak ne jemi përgjithë që duhet ta ruajmë gjuhën. E kur e ruajmë atë e kuptojmë se nëse duhet që ta përdorim gjuhën për të folur, e që ne dimë se është mjet komunikimi, atë të flasim vetëm ashtu siç ka kërkuar Allahu Azza të flasim mirë, të flasim drejt, të flasim vetëm atë të, të cilën ne e dëshirojmë që dikush të i thotë neve. Apo nuk flasim me diçka që nëse dikush na në kishton as fjalë, ne ishim rëndu, ishim lëndu dhe kështu me radhë. Për këtë shkak, kët uh, urdhër kuranor, "Wa idha qultum fa'dilu wa qulu lin-nasi husna", kur fletni fletni drejt, të vërtetë e Dhe kur të fletni, të flesni njerëzve, fletini ato në me fjalë të mira, ne kuptojmë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmes këtij urdhri dhe për zbatimit të këti urdre në jetën e ti, ka përmirësu raporte përshka këse mësë shumët njerijut i përfituat zemra dhe zbutët dhe ofruhet tek virtut dhe lartat moralit nëse thirët me fjallë të mirë, nëse thirët me një gjuhë të butë të mëshershme, të aferuese, e ju me vrashësi, me priashtim, me ofendim dhe dhe kështu me radhë. Për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me të gjitha ata që ishin para me besimtarët dhe me ju besimtarët e kishte në konsiderat kët mjet të komunikimit që ta shfrytëzoi gjithmonë në formën më të mirë që ti ofroj të tjerët dhe të mos i largoj ata, tua përfitoj zemrat me fjalët, me fjalët e mira që i, që i përdorat. Dhe mua për këtë shkak, e dëshiron të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithmonë të mirën, edhe në shprehje, edhe në emërtime. Asnjëherë nuk dëshironte që ta përdorni emërtim të vrasht me kuptim të keq, qoftë edhe nëse edhe nëse nuk është për çellim realiteti i asaj, asaj shprehje. Për shembull, emërtimi i fëmijëve. Kur ndëjëta se dikush dëshiron ta emërtojë fëmijën me një emër që nuk e ka kuptimin e mirë, por ka kuptim të vrasht, dhe kështu me radhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndërhynte gjithmonë që ta emërtoj me një emër të mirë që ka kuptim pozitiv. Gjithë mund kështu vepran. Të soqë edhe nëse njerëzët të se të ishin mosh rritur, dhinin të pegamberi sallallahu alai sallam dhe pranin islamin, pegamberi sallallahu alai sallam u a si uh, mundësi që ndërëje një emërën, apo ndërëje një emërën, përdërën një emër të mirë, sepse përdërimi i shprejeve të mira, i emrave të mirë, uh, të folurit mirë, ndikën në ofrimin e zamrave dhe në përfitimin e tëra, si kurse që përdorimi i fjallëve ofenduse, përdorimi i fjallëve degraduse dhe kështu mërodhë, që ndikën pa pikë dushimi edhe, edhe në personalitetin e të thirsit, po edhe të thirurit, edhe ndikën në largimin e zamrave dhe në vrërësimin e tëra. Për këtë përgjambëri, sot Allah i Sëllem, këtë mjetë komunikimi vazhdimisht, apo gjuhën, vazhdimisht e do thot e stimulante që vetëm për të mirë të përdoret për ofrimin e të tjerëve, për falënderimin e të tjerëve, për thirrjen e tyre me të mirë në fe, apo por ju jo, për largim, ofendim, um, për përzënje dhe kështu me radhë sepse nuk është dërguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vetëm se beshiran o nadhira, është dërguar mysh dhe dhënës apo përgëzues, ë uh, dhe qortues nëse ata nuk e, nëse ata nuk e ndëgjojnë. Qortimi çka është se o ju njerëz qulu la ilaha illa allah tuflihu o ju njerëz thani la ilaha illa allah nëse dëshironi shpëtim që po ngërthehet të se nëse nuk dëshironi shpëtim por dëshironi shkatrim mos e thani këtë fjalë atëherë do të thotë edhe në përgjigjet e tij por edhe në qortimet e tij motivi është të fulurit mirë dhe mundësia e përdorimit të shprejeve ofruse e ju e atyre larguse, përjashtuse, degraduse, ofenduese dhe, dhe kështu mëral. Për këtë shkak, kjo ishte standard i parë, pa thëmë kushtimisht, i thirje së Muhammedi s.a.s. dhe i kodit të ti të mirësieljes, që të flasë të tjerëve mirë, sepse mi i të kryesur i komunikimit mes njerëzve, edhe i thirje së të tëre në fejë, edhe i qërtimit nga të këqijat, ose qërtimit të tëre përshka të këqijave që i bëjnë dhe kështu më radhë, është komunikimi me me apo komunikimi me të folur. Për këtë shkak duhet të kujdesem shumë se çka flasim dhe si flasim, edhe çfarë fjalë i kemi pjesë të fjalorit tonë dhe të cilat do të thotë në momentin kur ne dëshirojmë të flasim, ato kemi në përdor dhe cilat janë fjalë të cilat s'duhet që të gjinden në fjalorin tonë. E nëse gjinë ato, duhet të ajapim mundin maksimal që ta filtrojmë, ta pastrojmë atë fjalën për shkak ne jemi ata të cilët përmes fjalëve dhe fjalorit përmes kësaj gjuhe duhet që ta adhurojmë Allahun Azza wa Jall dhe sjellja juon, fjalori juon, kodi i mirë mirësjelljes me të tjerat jetë në përputhje me atë që që Allahu Allah, Azza wa Jall kërkon. Pejgamberi Sallallahu Alaihi Wasallam Allahu Azza wa Jall kishte zbritur disa ajete në të i thonte se wala tusair khadka linas Ola të maraha, asasi, kukën, lart, njëzve, tëra, më shifil ardi më raha. Dhe asësi, o mos e ngrit kukën, lartë, para njerëzve. Dhe mos e të mes në tëra, me mendje malësi. Pas i tha, dhe dje se, uh, mos e ngrit zërin, sepse zëri më i urujër të kalla zërë, është zëri i gomarit dhe kështu më rodhë. A i të kuranurën të zlatë, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i japën diso uh, ndalesa apo domoshtemisht uh, që të ketë t'i ketë ai në konsiderat, po edhe pasardhësit e tij të ketë në konsiderat. Ajo që duhet ta dim se njeriu me natyrshmërinë e tij të pastër e urren atë person i cili ka mendje mallsi. Ai i cili ka mendje mallsi, edhe e mban kokën lart, apo pa dyshim që është i urryer nga nga të gjithë. E Allah azhjel tha, u la tu sajrë khat dhe keri nasi, u la të mshifil ardi maraha dhe mos e ngrit kokën lart apo që të tjerët ti nën vlerësosh, që të tjerët ti shihesh se ata janë nën ty, apo dhe gjithashtu mos ec në sipërfaqen e tokës me mendje madhësi, sepse ti nuk ke mundësi që të arrish lartësinë e kodrave dhe nuk ke mundësi që të veprosh diçka në tokën e Allahut azh zhë, vetëm se me lejen e tij. E kjo është që duhet ta kemi në konsideratë vazhdimisht se me të tjerët kur kemi raporte, mendje madhësia është prej shkaceve kërësore të përishjes raporteve mes, mes nesh. Apo, fjallori i pasër, që e përmenda pak më herët, fjallori i mirë, i drejt, ofrus, është të dhe thëtë mundësia me orë për e, thirje dhe të ofrim të tjerve të këfeja Allah të zogjel. Por, nëse fjallori është i mirë, kështë të më shpo thëmë, përdojnë shprejhet mira, por nuk ka Uh, modesti praktike, njeri ju pasi që t'i merë fjallet, e shikën tash edhe foliosin, kur shetek aj, ju uh, si jeluje që e në përputhje me ato që i tha, me një herë fillën që t'a bëj, uh, bëj një, t'a bëj një uh, logarithat, kënjëri dhe se po flet mirë dhe nuk po veprënë mirë, kënjëri dhe se po flet fjallë të buta dhe në anën tjetër në si është i vrashtë, atër ka konflikt me së këtën e dyjave dhe brakt Mu për këtë shkak një duhet që kras fjallurit të mirë dhe fjallëve të mira që i përdurim dhe shprejjeve që mundojme të gjejmë të zlatë nuk lëndojnë, nuk shkaktojnë të lashe dhe kështë të mëralë, duhet që të jemi modest dhe të mos kemi mëndje madhësi, as të mos ngrisim kokën lartë, e as mos të ecim si përvash në tokës me mendje madhësi, sepse Allah Zuzhen nuk i dënë mendje madhësi, por gjithë ashtu edhe gjithë robët e Allahut azza nuk i dojnë, nuk i dojnë mendje vllajt dhe mendje madhësia dënohet shumë rënd në fenë Allahut azza por gjithë ashtu ajo ka dha pasuja të tjera në shoqëri sepse mendje madhi pastaj kur nuk është shëmbulltyrë e mirë e njerëzve, por gjithë mund ka më qenë shëmbulltyrë e keqë e tëre. Atër do tjetë pasqyre jo e mirë e fesë Allah të Zuzgjell, por do të jetë shumë e keqe dhe shëmtuar e fes Allah te zotëjel e çu pastaj njerëzit ka mundsi ta ta denojnë kushtem po them fen dhe parimet fetare duke u bazuar në mendje mallsinë dhe në arrogancën e, e, dikujt nga nga ne. Gjithashtu fundi këti ajetit, i këtij ajetit po i thotë dhe ole zërit, mëse ngrita të larta po, sepse zëri më i urryer të ka lazu zhërë është zëri i gomarit. Do të thotë, Allahu Azu po të regon se njeri ju kur komunikon me të tjere duhet që kras fjallve që duhet të kjetë mira dhe kras uh, afërsis dhe modestit që duhet të kjetë duhet që të jetë i kujdet edhe në, në, tonin e zërit apo të mos jetë nga ata të zët ngrisin zërin shumë dhe bërtasin so që të gjithë ata të zët janë në rrath në ambjent nuk kanë nuk e gjej një prehje dhe një krasi në komunikimet e për shkakt të ngritje së zërët dhe për shkakt komunikimet me zhurë me bërtim. E që këte duhet ta, e që këte duhet ta kemi në konsiderat për shkakt se edhe kjo është nga uh, format se pejgamberi në fund nga format se si pejgamberi Sallallahu Allah, ju selim me me të tjerët. Ka dhe shumë gjerat të slatë, do të mundum të i përmendim nga uh, mirësielja pejgamberit sallallahu alaihi sallam me të tjerët, e që do të munduhemi ta ndriçojmë sa do pak sjelljen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të afërmit të tij me familjarët e tij, me besimtarët, por edhe me jo besimtarët, që na një të praktike, na shoqëroj në jetën tonë praktike dhe të na ndriçon rrugën tonë dhe të bëhet shembull ty më e mirë, siç edhe është shembull ty më e mirë në çdo në çdo aspekt dhe në çdo porë të jetës sonë. مكاش برفندقي وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم